E tani do të flasim për kullat e familjes së komandantit legendar Adem Jashari dhe për një varë komplekses memoriale të cilat vazhdojnë të jenë në një gjendje jo dhe ashtë të mirë, ndonë se kanë kaluar shumë vite, ato ende nuk janë konservuar dhe në një farë mënyre nuk kanë marë kujdesin e merituar. Këto ditë kemi pasur mundësi të shohim një takim të komisionit parlamentar rreth kësaj çështje, të cilët në fakt kanë kërkuar që komuniteti ndërministror, por edhe agjencia për menaxhimin e komplekseve memoriale të veprojë sa më shpejt. Për të kuptuar se çfarë saktësisht është diskutuar në këtë komision dhe cilat kanë qenë kërkesat e tyre qarshi agjencisë, ne kemi kënaqësinë që tani në një tjetër lidhje të drejtë për drejtë kësaj radhe me Viber të kemi zotrin Bislim Zoga, i cili është drejtori i agjencisë për menaxhimin e komplekseve memoriale. Përshëndetje drejtor, si jeni? Përshëndetje, mirë faleminderit. Drejtor, po fillojmë me atë që cilat ishin përfundimet që u nxorën dje nga takimi që keni pasur me këtë komision. Realisht, dje, unë e kam pasë me mbrojt raportin e punës në leqarë, gjësisht raportin për vitin 2019, të para Komisionit Parlamentar, që realisht ne me ligjen për menaxhimin e komplekseve memoriale, jemi të obliguar që njëherë në vit të mbrojmë, apo të pasqesim raportin vjetor për punën që kemi bërë gjatë një vite, dhe atë jemi të obliguar njëherë në vit të para Komisionit Parlamentar, që një ashtë të ashtë përgjes për neve, që pastaj aji do të këtë raport do të paraqes në Parlamentin e Kosovës, dhe njëherë në vit kemi të obliguar të mbrojmë, kurse herave tjera si pas nevojës aji Komision Parlamentar ka të drejten sahet të ashe të nevojshme të në tras neve për raportin në atë komision. Kështë që dje ishte një raport apo një agjend e regullt ku ne dhe në të të njëtë marë se kemë pasë për obligim të dorëzojmë raportin, kërse në momentin e parë që kanë qenë të gashëm deputet e ati komisioni, në kanë ku për në takim dhe ne kemi qenë djenë në atakim dhe fatëbarsisht, të teme fatëbarsisht, për mua ishte shumë mërënsisht dhe sepse ishte vetëm një pikë e randë e ditës, kështu që patë mundësin që të debatojmë gjërë e gjatë për gjitha komplekset, gjithësisht për agjencionin për menaxhimin e komplekseve memoriale të Kosovës, në detale për secilën e problem po sfidë, përveç obligimeve që kemi pasur dhe punës që kemi bërë, që kemi qenë të obliguar të raportojmë, gjithashtu i kemi paraqitur ne dhe sfidat, obligimet të njëjtën kohë dhe sfidat që po na përcjellin vit pas viti. Kështu që përgjithësisht po them se dje kemi qenë në një takim shumë konstruktiv, ku të gjithë deputetet kanë qenë shumë aktiv dhe shumë të interesuar, po ashtu edhe shumë të përgatitur për të bërë pyetjet shumë profesionale dhe shumë të arsyeshme, gjithë kjo për interes të qytetarëve, po mbi gjitha interesi ishte që këto komplekse dhe këto memoriale të jenë në gjendje sa më të mirë dhe sa do kuda të gjithë bashkarisht të angazhohemi që të kemi një përfaqësim sa më të drejtpërdrejtshme para qytetarëve me këto memoriale. Dhe edhe kësaj radhe njësoj si kurse viteve të tjera, sa herë që flitet për komplekset memoriale, unë mund të them lirisht që kryefjala është kullat e familjes Jasharave, të cilat në fakt donë se kanë kaluar gjitha këto vite, vazhdojnë të mos janë në gjendje të mirë, në kuptimi që aty nuk ka pasur ndonjë restaurim apo ndërhyrje të shtetit që të shtohet jeta këtyre kullave, sepse mbaj mend kohë më parë kur kemi realizuar një bisedë, mbaj mend që keni thënë që na mbanë shpresa që edhe këtë vit do të mbijetojnë, do të vazhdojnë që ndrojnë në këmbë këto monumente shumë të rëndësishme. Realisht, ne si agjencion e kemi ligjen tonë, të kemi ligjen agjencionet dhe në ndërkohë është aprovu edhe ligje për kompleksin memorial Adem Jashari në fund të vitit 2018. Kështu që dje ishim në raport për gjitha komplekset gjësirë për punën e agjencionet, por me siguri se ato që të shumë të nekohës dhe kemi debaturë të komplekset Adem Jashari, që fatkesisht, për mos me thonë fatkesisht, pak me letë të dhejmë në tani kompleksin memorial Adem Jashari nuk është kompetencë e jona për të realizu projektin për atë kompleks, sepse të një është ligjë për kompleks Adem Jashari, ligjë i cili e parashe se duhet të formuat një komitet në dërministror dhe barra kryesore është ati komitet në dërministror që të punojnë rrëth hartimet të projektet për kompleksin Adem Jashari.
Çfarë është duke bërë ky ndër komunitet të themi rreth punës në terren? Edhe herën e kaluar kur kemi qenë në debat, më kujtohet edhe atëherë kemi debatuar shumë rreth komitetit ndërministruar. Po. Edhe herë po them se komiteti ndërministruar ai formohet nga qeveria e Kosovës dhe në vitin 2000, në fillim të vitit 2019 është formuar komiteti ndërministruar, por në momentin kur pat dhënë dorëheqje kryeministri Ramush Haradinaj, edhe ky komitet ndërministruar pa pushuar punën, kështu që ne pritëm që me formimin e qeverisë së re, kryeministri do të formojë këtë komitet ndërministror, por fatkeqësisht me ordinën e kryeministrit të ri, pas një kohë të shkurtër filloi edhe pandemia, pastaj u bë edhe votbesimi i kryeministrit, kështu që edhe kryeministri e ka pak të vështirë të veprojë në këtë drejtim për ta formuar këtë komitet, sepse në këto kushte është e pamundur të veprojë, po edhe derisa është në do të thotë qeverinë detyra është pak e vështirë të formohet këtë komitet ndërministror se ka mundësi në momentin që të ndrohet qeveria përsëri ai komitet ndërministror do të ndrohet, kështu që faktikisht jemi në një pozitë të palakmueshme sa i përket formimit të këtij komiteti ndërministror. Ajo që na mbetet neve si agjencian sepse edhe ato në grupin parlamentar që është një pyetje se cili tani është roli jon si agjencian dhe roli jon si agjencian në projektin apo në ndërtimin e projektit të ri për kompleksat e mjashtore është vetëm një person në mesin e 15 personave të atij komiteti ndërministror. Çfarë do të thotë se jemi ai komitet i ka 15 anëtarë dhe në mesin e atij komiteti jam edhe unë si drejtori i agjencionit dhe nuk kemi asgjë kompetencë më shumë të veprojmë, pra detyrimisht jemi të detyruar ta presim formimin e këtij komiteti ndërministror për të vepruar. Që fatkeqësisht kam frikë se tani në këtë citat do të kemi shumë të vështirë që këtë komitet të themelohet të shpejt dhe të veproj që si vjetë të fillojnë ndërtime. Me mira së mirës kështë të me qenë që sa me parë të kemi një qeveri stabile dhe aja qeveri të formon të këtë komitet dhe ministror dhe të vëpranim sa me shpejt, e që shpresoj se këtë komitet në ardhje, këtë komitet që do të formohet do të vazhdoj punën ato kë kalon punën në komitetin dhe ministror e vitet të kalon. Zotri, ekziston një projekt konkret i cili deri më sot nuk është realizuar, për cilin janë shpenzuar rreth 10 milioni euro dhe janë diku rreth 45 tender të shpallur nga qeveritë ndryshme të Kosovës. Por derisa një qeveri po kalon në tjetra, dikush po bie, dikush po e lën, në një farë mënyrë e kemi lën në një lloj harese të themi krejt këtë punë dhe faktin që koha nuk na jep shumë mundësi, nëse ne nuk veprojmë shumë shpejt. Këto kulla që janë të rëndësishme dhe janë qëndësore, më mirë themi për historinë tonë më tre, shumë shpejt mund të edhe mos i kemi, ju këtë mund të na dëshmoni më mirë, sepse e dini gjendjen e tyre, jeni në teren dhe sigurisht edhe i keni parë. Partuajmë të sështë, ne prioritet bi prioritet e kemi kompleksin atë dhe mjashore, po fatë të sështë, tani përgjësia ju në ashtë vetën mirë mbajtja, e asaj hapsire, ku edhe tani bin vizitoret, por si agencian nuk kemë mësi asgjë më shumë më bë. Atë që ka thatë jo, do të mundohem të vërtetoj edhe mjërë matë detajume, sa është e vërtet ndoshta para 4-5 vite edhe mjetët, apo që vite kalume ka mësi që kanë hezitu të ndonë mjetët, apo nuk kanë pas mjetët, edhe pse është ndonë go paskua mjetët për intervenime të themi të thjeshtë, apo eventuale për ndonjë dëmëtim, po jo në hartimin e projektit të përgjeshëm. Kurse të partim në 2 vitet e fundit, qeverit ka shpej nga dishmeri dhe ka ndomjetë për ndërtimin e komplekset, pakten për konzervimin e kullove të rezistencës që ne si agencian e kemi bërë projektin për konzervimin e kullove të rezistencës, po me formimin e ti komitetin ndërministruar e kanë pas të vështirë pa komitetit të përsaktohet se atë vazhdojnë me atë projekt ekzistus, apo ndoshta kompania që do të përcaktuar për të bërë projektin e përgjithshëm për kompleksin atë mjashtore, nuk do t'i përshtatë kë projekt ekzistues, por ndoshta do t'a inkorporante këtë projekt në projektin e përgjithshëm, kështu që jemi kon para dilema apo para sfidave se si të veprojmë. Dhe në përfundim, në fund komiteti i kaluar dhe ministror, pat vendosë që mos të veprojmë më të tje para se të përcaktuar një kompani, që do të mirët me projekte përgjëshëm dhe ajo do të mirësoj se a mund të ashtë rëzaj këtë projekt apo
do të bëhet një prioritet i ri asaj përket edhe konservimit. Edhe herë të them, asaj përket mjeteve, edhe në vitin 2018, ashtu që kanë qenë të dedikume 1 milion euro për fillimin e punëve, janë kthyer qeverisë, po ashtu edhe për vitin 2019, e ku me insistimin tëm dhe me gatishmërinë e Ministrit të Financave, Bedri Hamza, i kishim dhënë 3 milion për me fillu punën, por Komiteti Ndërministror u përcaktu që të presim, kështu që ato 3 milion të vitet të kaluar janë kthyer buxhetet të konsoliduar të Kosovës. Pra, edhe herë po thamë se gatishmëria tani ekziston, po fatkesisht procedurat apo ligjet ka herë edhe ligjet din të jenë përgjes. Pra, thamë ligjet deri në kontekstin se tani ligji për kompetencën ademjashore fatkesisht është para pa që të themelohet apo të formohet nga qeveria dhe nuk e kanë para pa sigurisht atëherë deputetët se qeveria mund të ndrohen kaq shpesh dhe punët mund të ngjecin. Megjithatë, po shpresojmë se në momentin e parë që të krijohet mundësia kryeministri i Kosovës, kushdo që të tjetë, do të fillojë punën për formimin e këtij komiteti dhe besoj se ky komitet do të ketë shumë më lehtë dhe shumë më shpejt për të vepruar dhe për të filluar punimet dhe po shpresojmë se do të ndihmojë të themë ndoshta edhe Zoti të shpëtojë këtë kullë aporrin. Drejtar, po duhet të mbes tek ajo që ju pyeta edhe më parë, gjendja në terren. Unë ka ndoshta 2 javë që isha në prekaz dhe aty mund të shihen dëmet evidente që koha i ka bërë këtyre kullave. Ishte tërmeti fundit në Shqipëri, një varg gjërash të tjera, temperaturat, koha, gjitha këto e bëjnë të vetën. Keni shpresë që do të qëndrojnë edhe gjatë këto objekte? Po të vëmë ato që ka po thua, se une kam qenë partje me një ekip timen, sepse ato është një kompani e cila e mirëmban atë memorial që une definitivisht jam i kënaqur me punën që bane kompani dhe deri më tani nuk kemi pas një vërejtje saj për këtë të mirëmbajtjes, dhe kjo ishte dhe arsyeja pse isha atje një tërkohë dhe për t'i vizituar dhe për t'i parë dje nga o për kula. Pajtojmë që kula ditë pas dite po dëmtojnë, me gjate ende po shpesoj që do t'i shpetojnë edhe këti viti këto kula, edhe pse ne nuk guzojmë të thojmë se do t'i shpetojnë apo jo, obligimi jo në është që një ditë më herët të formohet këtë komitet dhe të filloj punën. Po shpesoj se kula do t'i qëndrojnë edhe këti viti, por e mjës mjës kështë me qanë që një ditë më herë të filloj të bëjmë konzervimin e tyre kullave, sepse fatkesisht në kam medë ndoshta njëra pej gjurmeve apo njëra pej dëshmive më bindë se për gjeneratat të ashme për të dëshmuar sakrificën e popullit shqiptar për të ardhur deri te lirja e Kosovës. Pra kjo nuk është obligim vetëm i komitetit e këtij agjencioni që është agjencioni tonë, kjo është obligim është përgjegjësi e gjitha institucioneve të Kosovës, duke filluar nga agjencioni jonë, pastaj qeveria, komuna, qytetarët, çdo kush, po mbi gjitha, tani për tani të themi fatkesisht topi ka mbetë qeveria, sepse pa formu këtë komitet ndërministror, është e pamundur për të ecur përpara. Drejtor, me shpresën që koha do të na falë edhe pak muaj të themi ose vite që të shpëtojmë këto objekte, nuk mund të mbesin borxhet dhe memorialet tjera që kemi në Kosovë. Janë një varg memorialesh në pjesë të ndryshme të Kosovës. Cila është gjendja e tyre? Definitivisht, prioritetet për neve është kompleksi ademjashore, si qëta është dhe më herët, sepse vetëm ja gjurmë madhështore, të themi që madhështën sakrificën dhe luftën e familjes jashore kanë betër prekazi. Me gjitha të, ne si agjencian kemë obligime dhe gjitha memorialet anë e këndë Kosovës, që është një numër shumë i madhë. Njërën nga kriterisat e mija ishte prarë këti komisioni që edhe të insistohet apo të veprohet sa më shpejt që edhe ligji për mbrojtjen e vlerave të luftës të votohet sa më shpejt në parlamentin e Kosovës, ku në atë që do të shtihej edhe domethënë sigurimi i këtyre komplekseve dhe të caktohet njëherë për gjithmonë se kush ka të drejtë dhe kush e ka për obligim të ndërtoj dhe të mbikëqyrë këto memoriale, sepse ende e kemi një farforme të vullnetit të qytetare, apo shumë të në rasteve kemi të ndërtim të lapidare, po dhe memorialeve në baza vullnetare, të cilat pastaj po binë barë e komplekset apo barë e agencionit tonë për bimin barë. Fatkesisht dhe e tash kemi shumë memoriale të dëmtuara,
që ndërtuar më herët në bazë vullnetare, por ne në bazë të mundësive apo kapacitetit të tonë buxhetor, jemi të munduar të zgjerojmë sa më shumë rrjetin për mbajtjen e këtyre komplekseve. Në vitin 2018 kemi pas vetëm 7 memoriale ku i kemi mbajtur, në vitin 2019 kemi pas 17, kurse tani kemi mbrit dikun rreth 30 memoriale që do të mbajmë këtë vit. Pra do të thotë jemi duke munduar që ta zgjerojmë rrjetin sa më shumë, që sa më shumë komplekse të mbajmë dhe ato komplekse të mos jenë vetëm sa për të thënë që kemi ndërtuar, por të japin një pasqyrë të mirë mbi gjitha për gjeneratat e ardhshme që do të vinë për të vërtetuar se sa ka qenë shtrejt njëria Kosovës, sepse një vit mund edhe të harrohen apo mund të ndrohen gjeneratat, por këto memoriale do të jenë dëshmia e kohës për të për të dëshmuar sakrificën e popullit tonë. Zotri Zoga, të falenderoj shumë për kohën që keni gjetur sot për ne. Uroj dhe shpresoj që kjo pandemi të kalojë sa më shpejt dhe çështja e memorialeve me theks të veçantë kullave të kompleksit memorial Adem Jashari t'i rikthehemi si shtet një herë për gjithmonë dhe pse jo, të mos flasim më për to se si t'i mbrojmë, po thjesht t'ua prezantojmë botës si një vlerë të rëndësishme kulturore dhe historike të vendit tonë. Falenderoj shumë mbi gjitha për interesimin tuaj të vazhdueshëm. Realisht ne me agjencian jemi duke munduar të bëjmë një punë sa më të mirë të mundshme, që realisht edhe dje në Komisionin Parlamentar e prezentova dhe premtova se këtë vit do të bëjmë edhe incizimin e të gjitha komplekse memoriale të Kosovës dhe do t'i vendosim në webfaqen tonë të agjencionit tonë ku çdo qytetar do të mund të vizitoj në faqen tonë dhe do të ketë adresat e sakta dhe çdo qytetar do të mundet nga shtëpia e vet për të nisur në cilin do kompleks apo memorial në Kosovë për të shkuar, për të vizituar dhe për të gjetur sa më lehtë që është e mundur. Pra do të thotë jemi në vitin që agjencioni për menaxhim në komplekse memoriale do të bëjë një punë që besoj se deri më tash nuk është bërë dhe do të jemi shumë aktiv për të bërë prezantimin e këtyre vlerave që po them tani është vlera që simbolizojnë sakrificën e popullit për lirinë e Kosovës. Të falenderoj shumë edhe një herë, u dëgjofshim për të mira dhe për lajme më të mira në këtë aspekt. Falenderoj shumë, të shpresoj dhe besoj dhe ju premtoj se hera të tjera do të kemi shumë më shumë për të folur për sukseset tona. Urojmë të jetë ashtu. Të falenderoj shumë.